Më pëlqen shumë, shoh për te bluzës tënde, habit me Vlani me komplimentet për Monika Lubonjën. Në emisionin e dieshëm, e ftuar si opinioniste ka qenë Monika Lubonja. Një ndër pyetjet që ju drejtua aktores ishte se me kënga djem do të zgjidhte për një takim. Monika zgjodhi me Vlanin dhe të dy bën një takim në studio. Nuk munguan sigurisht nga cmime dhe komplimentet nga me Vlani për Monikën. Komplimente për lukun, mirë, më pëlqen pavarësisht se un jam pak fanatik për këto veshjet e zbuluara, ka thënë me Vlani. Ku jam zbuluar un? Përgjigjet Monika. Kështu më duket mua, sytë e mi kështu e shohim. Do me thënë, un nuk dukem, por ti shikon për te bluzës time, ka qënë pyetje cila ka shkaktuar të qeshura në studio. Kështu shohin sytë e mi, ndoshta nga që më pëlqen shumë, nuk e di të të them, nëse më pëlqen, thjesht të shoh një çik më vonë, i je në siklet, jo, kur qesh ti fikem. Takimi u mbyll me një kërcim romantik dhe në mendjen tonë tani është vetëm ideja se si do të dukej vërtet me Vlani, çift me Monika Lubonjën.